Përshëndetje shikues të nderuar, jeni me edicionin kulturor të magazinës Art Kultur në RTK4. Në mbledhjen e fundit të qeverisë u miratua iniciimi i procedurës për shpronësimin e pronës së paluajtshme, që i hap rrugë realizimit të projektit për kompleksin memorial Masakra e Reçakut. Këto hapa po bëhen në prag të 25 vjetorit të përkujtimit të një prej ngjarjeve më të dhimbshme të vendit tonë. Masakrën e Reçakut, dëshmi për gjenocidin e kryer nga Serbia ndaj shqiptarëve. Ky projekt i rëndësisë së veçantë është duke u përgatitur në bashkëpunim të ngushtë mes Ministrisë së Kulturës, Rinisë dhe Sportit, Agjencisë për Menaxhimin e Monumenteve dhe Komplekseve Memoriale dhe Komunës së Shtimës. Në Gjilan ka filluar Festivali Kulturor Flaka i Januarit, i cili nderon martirët e kombit për mes vlerave të artit. Nga ora 10 ka nisur aktivitetet për shënimin e festivalit, ndërsa tani në orën 19 do të bëhet ndezja e flakadanëve. Në nismë të këti manifestimi, unik në trojet shqiptare, kryetari i komunës Alban Hyseni, pasi bëri homazhe, deklaroi se gjatë januarit kjo komunë nderon të rënët për liri për mes vlerave kulturore. Ministria e Kulturës, Rinisë dhe Sportit ka hap konkurs për angazhim profesional në institucion dhe ato vartëse në fushën e trashëgimisë kulturore. Konkursi është i hapur për arkitekt, ndërtimtar, etnolog, inxhinier, ciceron e të tjerë. MKRS ka bërthirje për 5 punonjës të sektorit të kulturës, artit nga Kosova për të aplikuar për punë praktike për 2 muaj se cili në një institucion projekt të artit në Vienë. Kjo vije si pasoje programit të bashkëpunimit kulturor Kosov-Austri 2024 i Ministrisë Federale Austriake për Art, Kultur, Shërbim Civil dhe Sport. Qendra Kinematografike Kosovës ka bërthirje për Dok Inkubator, kaftua regjisorët, montazherët dhe producentët që të bëhen pjesë tri punëtorive rezidenciale prej muajit prill deri në nëntor, të cilat përqendrohen në zhvillimin dhe ndërtimin e versionit final të dokumentarëve bashkë me krijimin e një strategjie për shpërndarje dhe marketing me mbikëqyrje të tutorëve të njohur. Dorëzimi i projekteve bëhet deri më 25 janar, ndërsa papagesë do të jetë deri më 15 janar. Në një takim letrar në bibliotekën e Gjilanit, u bë përurimi i romanit Angeli, të autorit Muharrem Elezi. Në hapje, profesor doktor Shyqri Galica, kryetari Lidhjes së Shkrimtarëve të Kosovës, përshëndeti dashamirët e artit letrar dhe autorit i uroi pranim në LSHK. Për romanin e autorit folën Mehmet Ale Recepi, Tahir Arifi, Zyrafete Shala, kurse pjesë nga vepra deklamoi aktori Ramadan Kurti. Muzikantja Kristina Palokaj Përkolaj në emisionin Muzat, autorës Fitnete Tuda, ka thënë se Kosova ka pasur dhe 4 ditë jetës muzikore, por se mungon halka e studimit të kritikës dhe muzikologjisë. Ajo ka shtuar se jemi prapa në këtë aspekt. Të ndjekim në vazhdim një deklaratë Përkolaj, ku më gjërësisht intervistën do të mund të ndiqni këtë të djelë nga ora 17:15 në RTK. Për që jemi mbrapa edhe jemi shumë mbrapa, sepse literatura jonë muzikologjike është shumë e vobekt. Arsyet nuk e di, mund t'jenë të shumëta, por disa që mund t'i përmendi janë që akoma në Universitetin e Prishtinës, në Fakultetin e Muzikës, nuk ka studime në drejtimin e muzikologjisë, dhe kur mungojnë, nuk ekziston si degë, është hapur vetëm një herë, ku kemi përfunduar studimet vetëm 2 studente dhe është mbyll. Kështu që studimet në drejtimin e muzikologjisë nuk ekzistojnë. Në momentin që nuk kemi studime adekuate, atëherë s'kemi se si të kemi edhe muzikolog që do të kishin studiuar dhe do të ishin profesionalizuar në këtë drejtim. Ka nisur gjirimet e filmit që sjell historinë e një djali të ri të quajtur Him,
i cili duke qenë dëshmitari korrupsionit të mbretit dhe lakmisë së njerëzve, detyrohet të mbështetet në instiktet e tij darwiniane. Me skenarin dhe regjin e Salma Al-Dehejbi, producent Albinos Qerimi dhe bashkproducent Petret Uk Hajdaraj, me drejtorin e fotografis Femi Daot, ekipi filmit po i realizon xhirimet në Makresh te Kulla e Gjinajve. Filmi Grit sjell një gam të larmishme aktorësh si Tarek Jakob, Ilir Prapashtica, Shengyl Ismaili, Almir Suhodoli, Kumrie Hoxha, Eli Gashi, Kushtrim Qerimi, Qëndrim Kçiku, Naser Zymberi, Ali Demi, Unika Musa, Jon Ahmetaj, Rinor Ahmetaj, Blendon Ahmeti, Gjeni Basha dhe Artan Shukaja. Xhirimet e filmit Grit kanë filluar me datën 8 janar dhe do të përfundojnë në vikend. Sot do të lidhemi drejt për drejt me teatrin e qytetit të Pejës i Strev Begolli, respektivisht me drejtoreshën e teatrit krenare Luta Radonici, me të cilën do të flasim për objektin, aktorët, mbështetjen dhe risit që do të jenë në teatr gjatë këti viti. Nuk dia e kemi në lidhje të drejt për drejt me këtë videolidhje zonjën Radonici? Po, pa tjetër. Përshëndetje për ju dhe shikueset. Përshëndetje, zonja Radonici. Na fol fillimisht për objektin. Objekti më duke që është në përfundim, kështu i kemi parë në për rrjetet sociale. Po, tani më përvazhdojnë punimet, në punimet e renovimit në teatrin i Strev Begolli. Akuma nuk jemi në përfundim, mirë po janë duke punuar. Dhe edhe sa ka mbetur deri tek përfundimi, do të përfundoj në 2024? Po, Besojmë që po, tash varësisht nga rjedha e punimeve, sa do të zgjasin, se dini që gjatë punës mund të vasin, po vasin vazhdimisht edhe në vështirësi të cilat nuk janë të planifikuara, mirë po punimet po ecin mirë, deri më tani janë bërë shumë gjërat mira dhe pritet edhe në vazhdimësi të punohet dhe të finalizohet puna e renovimit në teatr. Zona Radonici, më trego, ku po punojnë aktorët? Aktorët për momentin ne ndodhemi në një objekt tjetër dhe për momentin janë të angazhuar në disa projekte tjera të cilat kanë bëjnë me shkollat filore. Është arti në shkolla, ku kemi një bashkëpunim shumë të mirë me drejtoratin e arsimit dhe cilat po mendoj aktorët po bëjnë një bashkëpunim me nxënësit e shkollave. Dhe dëshirojnë me këtë iniciativë që nxënësit ti angazhojnë apo ti ushtin në qeft, themi kështu, aktrimin, punën? Po atjetër se duhet të fillohet, dhe më thoni, gjithë edukimi për kulturën, për teatrin, duhet të fillohet nga fëmijët. Dhe me siguri që do të... Dhe me siguri që ndonjë talent aty do të gjindet që tjetë i angazhuar. Ashtu edhe zbulohet talenti, sepse fëmijet kur e shqyqojnë diska, kur mishnohen me, do më thonë, me teatrin, atëre pa tjetër se aty edhe do të lindin talentet të cilët mendojnë të ushtrojnë atë profesion të ardhmen. Më trego për trupën rezidente do të rritët, e keni... Si shkon? Po, e kemi në plan vitin në vijem, se duhet të rritet edhe numri i antarëve të trupës rezidente. Kemi nevoj edhe për disa pozita tjera, të më tonë, rrëth stafit teknik. Me siguri në rrique, skenografe, gjitha këto, se këto asë njerë nuk i përmendu, po mjaft janë të rëzishme. Po, pa tjetër. Dhe më trego cilat do të ketë premiera këtë vetë, qëfar keni planifikuar, ndoshta është fillimi, po si do që tjetë keni biseduar se qëfar do të mund të shohim në teatrin i Strev Begolli? E gjitha varet nga rjedha e këtyre punimeve që po bëhen, nuk e ceka më heret, tek punimet i kemi renovimin pothuaj se të tërsishën të objektit, si dhe ngrohjen, ventilimin dhe klimatizimin e gjithë objektit të teatrit, i cili ka mungu edhe besoj që edhe shumicën e teatrove tjera kanë po këtë problem,
Po bëhet një punë e mirë që njëherë e për një kohë shumë të gjatë të mos ta kemi më problemin e Të ngrohjes dhe ngrohjes. këtyre bazike, do të të nevojave bazike. Më tregot, lutëm, Mobilimit. qytetarët e Pejës sa janë të interesuar për shfaqet dhe për cilat shfaqe, për cilën zhanër janë më të interesuar? Po, qytetarët po ta kenë informacionin e duhur, do me thonë, po t'ju shkoj informata, janë shumë të eqëm për të shiku, për të ndjekë shfaqje teatrale, po ashtu edhe fëmijët i kemi shumë entuziast për t'i përcjellur shfaqjet. Ja, E cili cila zhanër po është ajo, i përfundon, komedis apo i dram? së shpeti do të rikthehemi. Po kryesisht ajo që ka po është më e nevojshme, ndoshta edhe më relaksuese për publikun, po vrejt se tek shfaqet e komedisë ka shumë më shumë të interesuar. Dhe të flasim pak sa edhe për mbështetje. Ne kemi pas Xhenet Zykën këtu në studio, drejtoreshën për kulturën dhe sport nga komuna e Pejës, dhe na ka thënë se ka mjaft mbështetje ka dhënë për ju si institucion. Po, Na pa tregoat, lutem, tjetër. është i kënaqshëm mbështetja, është e kënaqshme mbështetja prej Po, pa tjetër, komunës? gjithsesi ti e ke se pa mbështetjen e drejtoreshës së kulturës Xhenet Syka Felvendi dhe pa mbështetjen e kryetarit nuk do të kishim pas mundësinë të arrijmë edhe ta bëjmë këtë renovim kaq të madh në teatrin e Pejës, i cili i ka munguar, domethënë teatri është punu objekti i teatrit, ka fillu punimet qysh në vitin 1980, vitet 80-a, do më thonë diku 3-4 vite kam bërë për të ndërtu objekti, dhe prej atëherë nuk ka pas ndonje renovim kaq të madhë si kurse tani që pëndodhë. Kthehemi vetëm Mi pak po tek. në presin, do të bëjmë hapjen edhe të dy loteve tjera, të cilat kemi nevojë edhe për zërim edhe për ndriçim i cili duhet përfundohet e pastaj do më thonë në të shohim pas Se si do të rrjedhës së arrijen, se punimit. si do të plotësohen. Po. Kthehemi pak në vitin 2023, si ka qenë bashkëpunimi me teatrë të tjera, qoftë ato private, qoftë edhe këto publike? Bashkëpunimi gjithmonë është i mirë me teatrët në përgjithësi. Ne kemi një bashkëpunim shumë të mirë dhe do më thonë kemi pas fillu edhe me shfaqjet mësafire të sjellim edhe të shkojmë edhe ne Bëhet një në lloj këtë. këmbimi, Po, shfaqjesh. po, Dhe për vitin po. 2024 do të vazhdoni me teatrin kombëtar apo teatrin Dodona? Po, pa tjetër, në qoftë se kemi ftesa, në qoftë se kemi mundësi, do të bashkëpunojmë. Zonja Radonici, faleminderit për kohën që ndatë. Ne shpresojmë që viti 2024 të sjellë rrisi dhe të ketë edhe buxhet, natyrisht mjaftueshëm për t'i mbuluar gjitha këto kërkesat të aktorëve dhe vetë ju si drejtoresh për të realizuar vitin ardhshëm. Faleminderit shumë. Gjithsesi do t'ju mbajmë të informuar dhe do të dëgjohemi Po, ne ko do pas mbesemi ko. në kontakt. Mirupafshim. Faleminderit gana juaj. Mirupafshim. Në Korçë, në Galerinë e Artistit Vasilaç Kolevica, i cili baltën e ktheu në art, ka dhuruar muze brenda ambientit të tij të punës. Artisti Kolevica ka treguar se si ka zgjedhur këtë profesion dhe për çmimet e dekorata që i ka marrë fal punës së tij të palëdhshme. Ne do të ndjekim tani disa pjesë të reportazhit të punuar nga kolegët e televizionit shqiptar. Mi që ka qenë aksidentale, unë kam pasur dëshirë të bëhesha piktor si babaj. Po, mundësit familjare nuk ishin të tilla që të vazhdojnja, kisha prindrit e në për borgje, në për... Dhe filova një licej artistik të mbrëmjes që ishte këtu në Korçë dhe një flet pune në poçerinë e qytetit këto. Ku atje pata fatin që punova me ca mjeshtra të mirë shumë që vindin nga fshati Bradvicë, këtu në mes të Moravës, është një fshat që e kishin traditë këtë profesion. Ata ishin njështra shumë të mirë dhe njërë shumë të mirë, me gjithë se ishin të pashkolluar, kishin një intuitë jashtëzakonisht të zhvilluar. Dhe fillova, po në fillim e pata me vështirësi, nuk kisha dëshire të punonja, shkëputesha nga puna, po babai nguli kembe që
Shikom o djalë se me art bëhet edhe me balt, bëhet edhe me ekura dhe me materialet e tjera, kështu që mos kime era këti që s'po bëhesh piktor. Dhe unë atere filova ti kështonja një qikë vëmendje, bëhenja nga do një vazo të vogël, nga do një stomnë të vogël pas orarit të punës. Ka qenë në shtysë e ma dhe shumë, kur bë ekspozita e kulturës populore, këtu në Korçë dhe pasaj në rangë republike u bënë Shkodër. Ati unë kam marrë një smin të parë në qeramikë dhe ajo më dha pasaj forcën krijuese që unë fillova të punoj. Mjeshtëri madhi presidentit, kjo është nga ata të paqes, nga 202 vende që është filmosë. Komiteti paqes. Komiteti paqes, si skulptori i botës, nga ku thot atje, skulptori i botës, shoqërohet me të. Kjo pas e më i miri në vend me këta që kemi bërë. Pra janë edhe disa... Kjo është na i frashë. Po urdri na i frashë? Po ka shumë vite dhe... Po? Po duhet ta shpijë ta pastroj. Në kohën e partisë. Dhe dekorata e presidentit të Republikës. Shikues të nderuar, këtu po e përfundojmë edicionin e sotëm të magazinës Art Kultur, ku çdo ditë në orën 19:00 jemi me ju në RTK4, RTK3, në faqen zyrtare të Radio Televizionit të Kosovës, në Facebook dhe në YouTube. Miru pashim nesër në të njëjtën kohë.